Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin debatues në Radio Televizionin 21. Edicionin e sonte kemi quajtur Sezon i Zgjedhjeve. Në fakt, do të flasim për situatën në rajon dhe implikimet e mundshme në Kosovë, por kur flasim për rajonin, fillimisht do të flasim për Maqedoninë, shtetin që i ka kryer zgjedhjet, por asesi nuk është në gjendje që të formojë qeverinë, madje ka probleme të mëdha që kërcënojnë edhe ta destabilizojnë vendin posaçërisht pas ngjarjeve, le të themi, të sotme dhe të orëve të fundit që ndërlidhen me relacionet ndërmjet partive politike atje dhe presidentit të shtetit. Më pas do të flasim për Shqipërinë, shtet që parashihet të mbajë zgjedhje si vjet, por që opozita veç se e ka nisur fushatën zgjedhore duke ja mësuar rrugëve edhe duke kërku zgjedhje të parakoshme. Zgjedhje në muajin e ardhshëm do të ketë në Serbi dhe ka të tillë që pohojnë që pikërisht nga rezultati atyre zgjedhjeve varen shumë zhvillime edhe në raportet Serbi-Kosovë. Dhe thash, do të flasim për implikimet e mundshme në Kosovë dhe zërat që kërkojnë zgjedhje të parakoshme edhe këtu. Këto tema, gjithësi situatën në rajon, të ta diskutoj me mysafirët në studio. Do të prezentoj fillimisht Çani Mehmetin, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Në të majtën time është edhe Nerj Spahiu, përshëndetje Nerj, mirë se erdhët. Për krah dy gazetarëve, opinionistëve, kolegëve, kam edhe Halil Matoshin gatë përhershmit. Halil, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje ju. Thash, në fillim të emisionit, minutat e parë do të flasim për Maqedoninë, do ndjekim materialin që është përgatitur sot nga kolegët e televizionit 21 në Shkup, që mbulën disa prej ngjarjeve të fundit, disa prej ngjarjeve të ditës atje, për t'ju kthyer më pas debatit. Në paraqitjen e tij të pasdites, kryetari i Republikës së Maqedonisë Gjorgj Ivanov tha se nuk do t'ia jep mandatin atij që negocion për platforma të përgatitura në shtetet e huaja, me të cilën maqedonisi bëhet shantazh dhe rrezikohet vetë shteti. Duke arsyetuar deklaratën e tij, Ivanov tha se nuk do t'i jep mandatin Zaevit për arsye se qytetarët në zgjedhje votuan për programe zgjedhore e jo për platforma post-zgjedhore. Kryetari i shtetit deklaroi se në takimin me Zaevin para disa ditëve, atë ka porositur që të hedhë poshtë platformën, por si tha Ivanov, lideri LSDM-s e refuzoi një gjë të tillë. Gjatë kohë prita që partitë të caktuara politike do të dëshmojnë qëndrime shtetëformuese dhe do të refuzojnë, por kjo nuk ndodhi. Ata filluan të licitojnë me platformën, duke mos kuptuar se kështu licitojnë me interesat shtetërore dhe kombëtare. Qytetarët kanë të drejtë të dinë për mbajtjen e negociatave dhe atë se çfarë shkruan në platformë. Gjatë takimit tim me Zaevin, ati i kërkova ta dënoj dhe ta refuzoj platformën, që përveç se është antikushtetuese, është e veprim i dënueshëm sipas kodit penal. Ivanov një herë zgjitoi se nga Bashkësia Ndërkombëtare ka pritur që qartazi dhe publikisht të dënojnë platformën, por për shkak se kjo nuk ndodhi, tani pret që Bashkësia Ndërkombëtare të përmbahet nga propozimi i zgjidhjeve. Por sipas profesorit të së drejtës kushtetuese Bajram Pollozhani, pavarësisht se cili do të jetë vendimi i Ivanovit, ku vendi mund të mblidhet dhe të propozojë seancë. Me krejt opinioni publik, por edhe mediat, paka shumë e kanë shpërndar apo vëmendje në drejtim të villës në Vodno dhe kërkohet dhënja e mandatit nga kryetari i Republikës për kryetarin e qeverisë. Mirë po, nga anë tjetër, shumë është maqënësore dhe parsore përfundimi i seancës së kuvendit, konstituimi i kuvendit në mënyrë që të fitohet bartës i funksionit të kryetarit të kuvendit, sepse ai ka funksione në raportet me kryetarin e Republikës dhe me qeverinë, por edhe me liderët e partive parlamentare. Nga ana tjetër, Artan Grupi nga BDI, mbrëm në Klik Plus, deklaroi se pret që mandati të jepet deri në fund të javës dhe të thërritet seancë konstituive në kuvend. Unë vlerësoj që mandati do ndahet shumë shpejt për zotin Zaev,
me shras do duhet dhe të konvokohet të vazhdohet seansa konstitutive e parlamentit në mënyrë që të zi, unë shpresoj brenda javës, tash, deri të premten. Dhe shpresoj që të konstituohet parlamentit të zgjidhet kryetari i kuvendit në mënyrë që të mund të shpall zgjedhjet lokale në kuadër të afatit ligjore që është gjysma e parë e majit. Ndryshe Zoran Zaevi të hënën Ivanovit ja dorëzoi 67 nënshkrime si garanci se ka siguruar shumicë parlamentare për formimin e qeverisë. Zotrim e medje, kemi diskutuar Macedonin pikrisht në këtë studio, edhe blokata ka qenë një prej opcioneve që i kemi përmendur ne, edhe ata në Shkup e kanë mohu si opcion. Mirë po... Unë vazhdimisht e kam thonë, edhe këtu studio dyherë, se nuk dihet Macedonia me zgjedhjet e kaluame që bëni, a bën zgjidhje, apo nga një krizë hynë një krizë më thellë. Tash ti po dëshmohet ajo se Macedonia po hynë një krizë shumë më thellë se sa ka qenë. Edhe arsyeja elementare është për shkak se leadershipi aktual i Macedonisë nuk dëshiron gjykata speciale të marrë në trajtim disa pushtetarë të cilët janë të inkriminuar qoftë krime ekonomike, qoftë në krime të tjera. Kjo është arsye kryesore. Juve ju kujtohet se pikrisht Ivanov, kryetari i shtetit, që sot sipas gjitha gjasave ka shkel kushtetutën me dy kam, edhe mund të quhet edhe një grushtet kushtetues, i ka fal të gjitha ata pushtetarë të cilët gjykata speciale në Shkup ka dashur t'i nxjerrë në bankën e të akuzuar. Tani, si janë mësu vazhdimisht, topi dëshirohet të hudhet të shqiptarët, të konflikti shqiptaro-Macedon, e në të vërtet ky konflikt nuk ekziston. E para, ai që e njeh mirë, marveshtin kornisë të Ohrit, e ka të qartë se marveshja krijuar në për subjekteve politike shqiptare në Macedoni, është në asnjë pikë nuk i tekalon kornizat e marveshjes së Ohrit. E dyta, absolutisht nuk është e vërtet që platforma e këtij si është formuluar, në të vërtet unë kam edhe vretje për shkak se nuk ka as densin, as elaborimin pilet gjërave elementare, mi po e tilë si ashtë, ashtë bërë nga subjektet politike shqiptare atje, s'ka qene i filozofi ajo platforme u bo, platformë që unë Alili kemi shkut me qinda e mija platforma të tila, edhe kemi votu në gazeta, edhe përse cilin naive din atë punë, edhe ne gjando njerë për kjima maral, përse cilin naive din që ajo punë nuk ka qene elaborat ku shë dy qëfar që ka kërku shumë men me shkrujt disa reshta një platformë shqiptarë. E kam thënë edhe po përsëris që leadershipit Macedon ju ka dhimt që për herë të parë mas 25 vjetës subjektet politike shqiptare bin në ujdi që të jenë kompakt në disa kërkesa me hyrën për hytë për të hynë qeveri. Në falin të gjitha qeverit që 25 vjetë të kaluara partit politike shqiptare kanë hy pa asë një marveshe mande, pa marveshe gojore. Tashti i kanë shkrujt disa reshta, janë pajtu me ato reshta që i kanë shkrujt, edhe kanë thanë në qosë se në dunin qeveri, këta janë kërkesa tona. Mirë po, e vërtet është se ato janë kërkesa minimaliste, absolutisht, asë parametet nuk i te kalojnë, asë parametet e strukturës ligjore të bashkimit e Evropian, edhe në asë një pikë nuk e të kaluen marveshtën kornisë të Ohrit. Prandaj akuzat e presidentit të shtetit Ivanov se nuk mandaton shefin e LSDM-s Zaev për kryeministër, janë akuzat që të hapet lufta gjetiu si janë mësu me shqiptarët, e jo të balafaqon me realitetin të cilin realitet është dashtë ta shohin me synë si duhet, edhe me cilën është dashtë balafaqohen tash, shumë ma herës se sot, që mështë jenë këto probleme që këllistohen. A
presni që ky qëndrim i Ivanovit të mbetet përfundimtar apo mund të ndryshojë diçka ndërkohë? Është paralajmëruar një vizitë me përfaqësuesin së lartë të BE-s Federica Mogherini në Ballkan këtyre ditëve. Federica Mogherini pak para disa çastësh kërkoi që nesër në orën 7, mbrëmje, Parlamenti i Maqedonisë të konstituohet dhe zgjidhet kryetari i parlamentit. Kjo nën kupton që Bashkimi Evropian nuk do të rinë duar kryq ndaj kësaj situate në Maqedoni, që në një farë mënyrë do të bëjnë presion që leadershipi i Shkupit të zbatojnë kushtetutën në fuqi. Unë nuk jam njëri i kushtetutave, as konstitucionalist, pa ata që merren vesh me këtë punë, thonë se Zaevi, mas dështimit të Gruevskit, e ka të drejtën kushtetuese ta marrë mandatin për krijimin e qeverisë. E dyta, nuk është në kompetencë të kryetarit të shtetit të vlerësoj kushtetueshmërinë. Këtë e vlerëson gjykata kushtetuese. Neve dy kryetarë të shtetit i kemi ndërruar për shkak të gjykatës kushtetuese. Kush e verifikoi se Zaevi me atë platformë që është politike në fundit, nuk është dokument juridik, po është nuk ka ligj, po është marrëveshje politike, na paska thy, na paska shkel kushtetutën e Maqedonisë. Këta janë tallje që janë mësu këta me i bo, që shpretel të njëshit, tallje me opinionin e vetë edhe me opinionin shqiptar, që fajtor kujdestar për çka ndodhë në Maqedonia shqiptarët. Një gjatë të them, këtu po shifit hapta që zhvillohet një politike Miloševiqi që ka zhvilluar në Serbi, të ashtu është bartë kallë pashtu në Maqedoni, mi po harrojnë që Miloševiqi si shte në gjendje të bëjnë Kosovë pa shqiptar, a që ma pak janë në gjendje, Maqedonët të bëjnë Maqedoni pa shqiptarët. Nuk mund të bëjnë, asë nuk mund të i vrasin, asë nuk mund të i përzojnë, asë nuk mund të bëjnë kur gjë. A thotë, këta janë marëzi politike që vetëm në Ballkan regjistrohen edhe kurkush tjetër. Se cili njeri me mendje të shëndosh, nuk mund të mbrohet, nuk kanë problemi shqiptarve që duan me nxjerr Gruevskin në bankën e të akuzume. A është presion ndërkombëtar, a është presion i përgjithshëm që ata të cilët i kanë zhytë durët në kriminalitet ekonomik, do të përgjigjen prej kësaj rregulla, nuk prej ashtot as Maqedonia. A shëh, nërgjë dhe kjo është ideja, po e njësi prej kësajt fundit tendenza nacionalizmit, apo ma shumë është kjo elementi si pas të e që thjesht dëshirojnë të mbrohen personalisht prej gjykatës potenciale dhe aftë akuzave të mundshme? Unë me ndërë që duhet të mbrohen prej gjykatës speciale, po loja me nacionalizmin Maqedon, në cilët janë fitu të gjitha zilët, pa prej ashtim dhe rrimë tani, se shqiptarët dhëtë vapresin kamën, dhëtë vapresin durët, dhëtë vapresin thojt, dhëtë asi. Dhëtë kësi lafesht të kota që janë bërë kretë në Balkan, të vedishëm, nuk besoj që janë qashtë të marë leadershipi Maqedon, sa mos ditë, mos me ditë se shqiptarët nuk unë të zhdukin pre ati verë. Nuk besoj që janë, po ata lujnë me këtë loj, edhe si po duket, kjo u ka fitu votë. Tashti, ju e dini që mbahen protesta në Shkupe, në qytetet tjerë, bi këtë platformë, bi një platformë tjetër, anonim brona se kemi vjedhë, nuk do dilte kur kush për rrugët e Shkupe. Bi platformë se aman në gëltitën, në ngranë shqiptarët, për të dalim të ambrujnë vetë vetën, por shef që ka, kanë sukses. Shqiptarët në gjithë dhe përmendën edhe do specie të reja, sorosohidët, jo një prej tyre dhe gjëra në gjashme fjallurë dhe terminologi dhe luft interesante politike. Shiko, edhe si kur të mësisht e gjukate speciale, kur të qëndrojsh shumë gjatë në pushtet, me tjek për i pushteti, onë gotës si me dvra. Kur tjek unë për i pushteti, kur të rrish gjatë në pushtet, me tjek për i pushteti, si me dvra, si me shtinë burg, kretë botë njësaj, dhe më honë, kërësorë me të tjek për i pushteti. Edhe tash, Gruevski ka qëndru shumë gjatë në pushtet, edhe plus me pushtet absolut, me qëfar dhe pushteti ku se cili aty shërsi civile, opozit, mundet më që u me të bo të lashe, po pushtet të mam ku gjithë shteti ka qeni kapur, dhe në një moment aj me presion të përëndimet erë puna që me hum pushtetin.
Në fakt, këtë përëndimi që motja ka përgatit këtë muhabet, dhe më honë që kur ka qenë zgjedhje për president, Ivanovi ose Pendarovski, përëndimi ka përkrahë Pendarovskin, por fatkesisht shqiptarët nuk ishin në nivel në atë kohë, as Ali Ahmeti, as Mendu Thaçi, bën loj dhe u bënën të shurdhët ndaj këshillave të përëndimit që të përkrahin Pendarovskin. Madje, Ali Ahmeti menduhu doli hapur ta përkrahë Ivanovin, kurse Ali Ahmeti nuk i la zgjedhësit me dalë për president dhe me këpër bojkotojmë zgjedhjen e presidentit se s'po na japin to. Për bojkot, se nuk i la me dalë është... Po qaj është? Po mirë dhe... Nëse bënë e thire për bojkot, dhe më thonë për mësme mujtë, sepse kishë friket që në qëse do dalin votus të shqiptarë aty do të votorin për Pendarovskin dhe kësisoj nuk do të fiton të kandidati i Gruevskit përkatësisht Ivanovi. Ndërka që përëndimi pikrisht i druhi një situatet të tilë si që është kësot. Do më thonë, donë të që të pakte një mekanizëm, një institucion shtetërorë, si që është institucioni presidentit, i cili po të votonin shqiptarët për të, do të kishin tani në dorë. Dhe kjo shonë së humbë dhe naturisht përëndimi u impenju më shumë, duke i qitë në shesh përgjimet, të cilat naturisht që grynë në regjimin e Gruevskit dhe erdhëm të situatat të cilën e kemi edhe sot. Mendoj që pjesa elektoratës shqiptarë në Maqedoni veproj menqër. Një duke përkrahur Zaevin, i cili ofroj një platformë shumë më të pranushme, duke votuar dikun 30.000, 60.000 votus, nuk po djetë sa. 30.000, 50.000, dhe një 70.000. Po, sa do që tjetë, kjo ishte një gjë mirë, dhe duke kryuar një alternativ të reja, si që ishën të dy partit të reja që u paraqitën në skenën politike të Maqedonisë, dy partit politike shqiptare, dhe gjithë kjo bërë që të faktorizohet elementi shqiptare. Më në fund, pas gjithë tyre bisedime, edhe Ali Ahmeti arriti me rekuperu vetën, dhe më thonë me rekuperu atë imazhin negativ që e krijoi, duke qenë në kratë e Gruevskit, dhe duke refuzuar koalicion me Gruevskin dhe në fund për të pranuar këtë me Zaevin. Por, unë do doja të shfrytëzoj këtë rast, dhe më thonë sepse natyrisht kështë një moment kyç, edhe të shprej mendimin tim për qytetarët shqiptarë në Maqedoni. Para këshilla para ishtë që asesi të mos zhytën në lojen do më hëndë cilën dëshiran në këtë rast Gruevski të fut, e kjo është që të kryoj përleshin dhe retnike në mënyrë që ajta shpëtoj ilkurën e vetë. Dhe thotë, duhet i shmangën qëfar do loj provokimin e këtë drejtim. E dyta, vlenë për partit shqiptare, liderët e partit shqiptare të cilët nuk në këtë momentum nuk duhet të ngrejnë ndoj retorik nacionaliste. Për kundrësi, duhet të garantojnë suverenitetin e Maqedonisë, duhet të thonë të hapur, të ripotencojnë, edhe pëse asë një për tyre nuk është dekleruar kundër suverenitetin e Maqedonisë, e dyta duhet të thonë që nuk duan për qëfar akuzohen federalizimin e Maqedonisë, edhe të thonë hapër që kjo nuk është një interes shqiptar federalizimi i Maqedonisë për kundrëzi. Kërkesat e tyre janë ato që janë, ato që janë shkruar në platformë, për cilë është që zotë të është arritur një minimë dhe duhet që ndrojnë pas tyre, po duhet të garantojnë se nuk ka diçka që shihet pas kësaj, që pasan këtë, për cilën ndokush në Maqedoni mund t'i friksohet. Këto janë dy elemente qëfar duhet dhe po më dhe t'i kënë parasysh, dhe naturisht mendoj që ajo qëfar tani marrin një rëllë shqiptarës, përse konceptimi i parlamentit naturisht siguran edhe faktin që një shqiptar do t'jetë kryetari parlamentit Maqedonisë për herë të parë në historinë e shtetit... Jo, ka pas edhe në kohën e komunizmit kryetarë parlamentit. Por jo... Në pluralizm jo, ka pas në kryetarë parlamentit, po jo kryetarë. Po, për që kohë Maqedonia o bo shtetë sovran, jo. Kjo është, ose se ka qenë vullnet starovat, por... Mbojman, të më thonë. Mirë po,
këtë dhe këtë duhet ta shfrytëzojnë. Natyrisht nuk ka pse tani në një situatë të tillë ku shqiptarët po përfitojnë nga ky konstelacion i fortë të mbajnë retorik nacionaliste. E dyta, unë vërejta që sot në opinionin publik në Tiranë u paraqiten shumë opinionis të cilat e bartin me vete propagandën greke. Sa do që Gruevski u duksi në nacionalist edhe në një mënyrë nuk ka qu para grekve, në fakt ajo ka qenë e ka bo lojën e grekve. Nuk është që nuk e ka bo, sepse e ka pengue atë çfarë as grek nuk e kanë për punën e historisë. Grekët e kanë që ta bllokojnë zhvillimin ekonomik të Maqedonisë, që të mos alojnë ato në strukturat euroatlantike në mënyrë që ta mbajnë ato si treg. Janë të njëjta qëllime që i ka Serbia ndaj Kosovës, i ka edhe Greqia ndaj Maqedonisë. Dhe për ironi, derisa ne më shumë të eksportojmë pe Serbisë, si Kosovë, Maqedonia më importojmë, fal. Maqedonia më shumë të importon për Greqisë. Që edhe këtë pozicion Greqia dëshiron ta mbajë dhe prandaj thirret në terma historike të. Tani me Zajevin, me një politikë më kosmopolite, me një përkrahje që ka, domethënë, bullgare-shqiptare në këtë rast, sepse kjo tek e fundit u pa edhe në protesta ku dominante flamuri shqiptare Maqedon, ndërsa protestat gruevske flamuri serb dhe flamuri Maqedon. Tash, ka disa që dëshirojnë të turbullojnë këtë në Tiranë, të paraqesin sikur Zajevi është pro serb. Kjo nuk qëndron, dhe kjo është vetëm një tendencë e atyre agentëve grek në Tiranë, domethënë kolegëve tonë gazetarë opinionistë, të cilët të bëjnë punën e Greqisë në Tiranë dhe dëshirojnë të turbullojnë që ti hutojnë shqiptarët Maqedoni dhe të bëjnë punën e Greqisë në Maqedoni. Duhet mendoj që është një gjë e mirë që kjo çfarë kemi marrë dhe të kjo situatë dhe duhet të inisu dhe në fund që Zajevi të jetë kryeministër i Maqedonisë. Shiko, vetëm një ndërhyrje ka. Nuk e di punën e kujt drejt që i bojnë, po në këtë kohë kam lexuar me kujdes këtë komentet që janë bojnë Tiranë të opinionistëve si ne. Edhe mund të them që ata nuk janë në tokë të bukës. Edhe emra të cilët deri herë pasere më ka mbush mendjen se e njohin Ballkanin, me Alamet Tituj, universitare kështu me radhë, totalisht sikur me jetu, sikur Maqedonia me qenë në një kontinent tjetër, në Tunguzia, ku e di që, e jo dy hapa larë Shqipnisë. Pra ndaj e zdi sa duhet me umarë me te ajo që du unë të them këtu. Plotësisht pajtoj me ty që duhet me urut retorike stacionaliste. Po, e ka bo dikush problem në Kosovë statusin e gjuhës turke edhe gjuhës sërbe në kretë institucionit e Kosovës? Ka një njeri në Kosovë me menë që ka dalë edhe ka thonë a mënë se në e murën Kosovën sërbet me statusin e gjuhës sërbe? Asë një pres edhe asë një pik marveshja nuk ka për te statusit të gjuhës sërbe që ka gjuhës sërbe dhe turke që ka në Kosovë, me asë gjë nuk dalën statusit gjuhës Shqipe në Maqedoni. E se si të ashti kjoj status, po a marrë ka shtetin në tyre. Të gjohë, ta janë lojna për fëmi, edhe në këto lojna, absolutisht duhet të i ruemi një retorike, edhe plëcish pajtojnë me ty, që ma në fund, mas 25 vjetës që është bërë lojnë me shqiptarët, tani topi ashtë aty ku duhet, ose bomba, se thot Ali Ahmeti, është aty ku duhet mes Maqedonëve. Ata duhet ta regulojnë se qëfar shteti duhet. Shqiptarët e duhet shtetit, ata nuk i duhet shqiptarët në shtet, unë në legjën zidhe. Unë nuk e quaj platformë nacionaliste, as federalizimin, një far federalizimin maqionist do tjetë, se Zoti e ka përcaktu popullit shqiptarë një teritor kompakt, prej Kumanove dhe Rinstrug, një farë lojë, qarë dusht t'i thusht t'i emrin, ata në shqiptarë që do t'i kenë do t'drejta lokale aty, do t'kenë administrim lokal, do t'kenë, jo si sot që ja ka marë komunave, qdo komunë, as një kompetencë bugjetore, as kur gja nuk, veç do t'me umarë me pastrimin e qytetit, është i vetëmi vend në Evropë ku komunat as një kompetencë faktikisht bugjetore nuk e kanë, në kone Titus ka qenë 18% e tatime janë në komunë, sot nuk nalën as 4-5%, po, ta janë shifra, o nuk merëm me këto shifra, po janë shifra që edhe budalët e bojnë, thotë, po, ka dalë, dhe të është i qështë gjithë kjoj diskriminim.
Bëhet fjalë për marrën e shtetit. Bëhet fjalë për diskriminim të zhveshur. Edhe çfarë diskriminimi se cili njeri që ka lemosi shqiptar, edhe po ti cili ndo evropian do të duhet të thonë po ballma. E dyta, më fal edhe diçka, lidh se problemi i Maqedonisë është më shumë se problemi i marrëdhënieve shqiptaro-maqedone, është problem pjesa e vëmëros, e cila sot është në skenë, nuk do një macioni në NATO dhe në bashkimin Evropian. Këtu thynë shpatat. Unë e kam thonë, edhe ndoshta një rasti, në rastet tjerë. Mu më duket shumë konvencionale, kënde adhe që ka duni, thuni, po konspiracion, mirë, po. Ekziston një marveshjen mes Beogradit, Shkupit edhe Atinës, që Macionia mos me hynë NATO deri sa hynë Serbia, e Serbia ju e dini që e ka deklaru hapur që NATO nuk do hynë kur. Jo, po... Ne, Hrishpak, të gjuve për 27 minuta. Po flasim... Dojmë të ojë madhja. Po, mërës, e kanë ditë të dytë, edhe e kanë... Edhe kanë logaritë në punë. Kemi punu bakë, ta një punëzimin. Po flasim për skenar të mundshëm të rrezikimit të shtetit në vija etnike, skenar të mundshëm të dështimit të një projekti që ka një qërë e këshrekulli që në letër funksionon si shtet, apo është e si flusë këtë momentit edhe këto? Nuk është aqë kërcnu se situata. E përbashta e Balkanit, perendimor, po edhe qëndëror, është se në prakë zgjedhjeve gjithmonë vlojnë ato, që me thonë, tendencat ose prirjet etnonacionaliste edhe ajo diskursi populist i cili thua teori komplotiste për shkak të trujtjes e pushtetit në një në raun, eventualisht për shkak të marjes e pushtetit. Në këtë rast, kur po flasëm për ish Republikën e Maqedonisë, ish Republikën Jugoslavet Maqedonisë, më falni, sepse du, do më anë, mos me përmend me qëllim emnin kushtetus të Maqedonisë, por po du me thonë me o përkujtu se ata kanë problem edhe me emnin e shtetit dhe kanë kontest me Greqinë, me shtetin fqinë, dhe po du më njësë mrapsht, për jasoj që Zotin Mehmeti e tha se komunat praktikisht kanë kompetenca aqë sa me pasu qytetin për ku gjo ma shumë, pikisht këtu qëndron defekti i pushtetit qëndror Grujevskit, përkasisht Vemero dhe Përmëne, dhe pikisht kjo dëshmon pëse Maqedonia është kaq larg bashkimit evropian. Edhe pëse ka mujtë të pri në rajon. Më në ka pos mbështetjen përëndimore, i ka pos mbështetjen e shqiptarëve, që ka qenë shumë, në mëhon, pa ekuivoke, ka qenë mbështetje sinqerë. Pas një kusht, dhe nuk e ka shfrytzu për me e akomodu shtetin, kitë ishë Republikë Jugoslave në bashkimin evropian për eventualisht tashmo edhe NATO. Dhe tash po kthejmë të kjo se qfarë po ndodhë në Maqedoninë aktualisht. E mirat mirës do tishte dhe është që Shqiptarët, asë Republikës e Shqipërisë, asë Republikës Kosovës, nuk janë përzi absolutisht në procesin zgjedhjeve në Maqedoninë. Dhe kjo është e mirë. Siq, mirë po, një platformë, Zoti Mehmeti në fillim e qeli këtë muhabet me faktin se një platformë me shku në sot edhe një gazetarë fillestarë. Nuk është problem me shku në Tiranë, ose kanë mujtë me shku dirisht edhe në Sofje, po edhe në Beograd, me një hotel të mirë, edhe me qitë 3-4 kërkesa në letër, ato kërkesa janë, mujtë me thonë, kërkesa të krejtë qytetarëve shqiptarët Maqedonisë. Dhe mund me t'i bëndë, do më honë, prej buj ku t'a tjenë nërë, e deri të një minister. Nuk janë shumë, nuk kanë shkrinja shumë menë aty, sa me thonë që edhe Grujevski, edhe Ivanovi me thonë sa është platformë që o bënë në një shtetë fëqinë. Këto janë budalala që janë tipike për fashizmin e Miloševićit. Këtë studio këmi full gjatë, këmi full edhe për atë projektin famoz të Shkupit, me ato përmendoret e antikitetit praktikisht Helen, që mundohen me i përvecu, me i bon Maqedon, e tjera, tjera, kemi full për atë klerofashizmin, kemi full, por edhe kemi full edhe për mundësin,
që forcat nacionaliste Macedone ta blokojnë tërë procesin përkatësisht të përpiqen të shkaktojnë dhunë intensitetit më të ulët në Maqedoni me qëllim që të shkohet në zgjedhje të jashtëzakonshme, që të provokohet incidente ndërvetnike dhe kjo është problemi më i madh, edhe po më vjen mirë që edhe zoti Mehmet edhe zoti Spahiu e than dhe du me mbështet në këtë aspekt që shqiptarët nuk guxojnë të binë në provokime për me shkaktu konflikte etnike, sepse shqiptarët e Maqedonisë kanë fituar betejën. Dhe këtë fitore nuk duhet, letësisht ata mund ta, domthonë, ta mund t'ja merë nacionalizmi Maqedonas nga duhet, pra ndaj fitore, ja ku them, është me vetë faktin që zgjodhen onë ma në fund, dhe duan që kërkesat e tyne që janë të ligjshme, t'i shtyjnë për para. Duhet ta di, domthonë, shkupi zyrtar, se vetëm qëndrimi i shqiptarëve në këtë rast, po edhe në kontinuitet, për 25 vjet që i përmanet të ekzistimit shtetit sovran të Maqedonisë, praktikisht e kanë bërit unitetin e Maqedonisë, e kanë bërit shtetin Maqedonasë. Dhe në këtë rast, është, domthonë, paturpsi e llojit veçantë që të gjinden ata si fajtorë kujdestorë për konfliktet e mbrëmshme të Maqedonisë. Dhe në këtë rast, është e vërtet se elita politike e Maqedonasve Slav, të ishë Republikës Jugoslavet, praktikisht është e korruptu me derin ashtë. Dhe ata mund t'jenë praktikisht të gjithë potencialisht subjekte të gjykatës speciale. Mirë po, për me i ndërsyë mosat, ma letë, gjithmonë janë shqiptarët në Ballkan, në rajonin tonë ata, me cilët praktikisht mobilizohen nacionalizmat e fqinjve tonë, qoftë të fillu prej Greqisë, Maqedonisë, deri në Serbi. Dhe, po du me thonë që platforma e shqiptarëve janë kërkesat ligjshme, nuk e cenojnë shtetin, absolutisht, ndërka që Gruevski, në këtë takimin që e pati me shefin e opozite Zaev, po thot se është i gatë shumë edhe të arrestojnë, sepse ajtë më honë e ko, që thujnë parandjenjen, se qëfar ka me ndohë, por që nuk të shënë për mund se nuk dhe mek integriteti i shtetit, edhe integriteti edhe sovraniteti i Maqedonisë, sepse lojnat propagandistike të stilit të shërbimeve të milisive sekrete tish Jugoslavisë, Serbisë, po luën dhe atje, jo një ditë e shoqin monedhen Maqedonasë e valutën me dërtet, që shquhet ajo denar me fotografi, me figurën Adem Jasharit dhe me Shqiponjën. Në një ditë tjetër e qesin pasaportën kinë se shtetit Maqedonisë që e ka në altë edhe Shqiponjën si simbol shqiptarëve, tjera, dhe më honë për këshyrë mu mobilizu nacionalizmi etnik i Maqedonasëve kunder shqiptarëve, jo në vija politike, kunder vija ideologike, kunder Zaevit dhe të majtës, po në këtë rast kunder shqiptarëve. Për andaj, këto që Ivanov e ka bon, edhe se cili Maqedon normal, nëse ka t'il, e u besoj që ka, e din që anë shkelje kushtetu se përkasisht është tendencë për me ushtu poqë mbi Republikën. Edhe me këtë punë kuptohet që do dijet, do t'ket një cilësim nëse është shkelje kushtetu, se dhe u përmend vizita a zonis Mogherini nesër, nëse eventualisht do t'mund t'ket shërim. Para se dalim në Shqipëri, shkurt. Shkurt shumë. Unë jam themelu si një radio televizioni atje në Maqedonia dhe kam qenë kërredaktori një gazete që bashkë kemi bërë me Alin Shku. Dhe mendoj që po t'im ledhe shkret gazetarët që kanë shqiptu qëndrime kritike nda i skret skenës politike në Maqedonia dhe protagonizët kësa i skene nuk mund të bënë, ata bashkë nuk kanë kritiku ma shumë se sonë. Po, prej procesit zedhore e derim sot, subjektet politikë zjedhët e fundë, e terim sot, duke përshirë të në radhë parali Ahmetin, kanë zhvillu një politikë pa asë një gabim. Edhe kjo që thotë Halili, që me asë një rast, asë kush
nuk ka trëmbetu për politika nacionaliste dhe urrëtia ndërnacionale, edhe kjo vlen të çmohet. Po në radhë të parë vlen të çmohet fakti se Ali Ahmeti, të gjithë subjektet politike, edhe ata për cilët kemi shpreh disa dyshime në këtë studio, nuk e kanë vënë në pikpyetje qëndrimin për caktimin euroatlantik të skenës politike shqiptare dhe maqoni. Edhe kjo vlen të theksohet. Këtu është dhimbja e një pjesë të skenës politike maqedone, cilët konsiderojnë se në qoftë se ata duhet të shkojnë me Rusinë, duhet të shkojnë me Rusinë, edhe shqiptarë, s'paku një pjesë të shqiptarëve t'i marrin në atë frantë. Mendoj që mirë që vjen tani zonja Mogherini aty dhe besoj që mesazhi do të jetë një presion ndaj presidentit të Maqedonisë që të rikthej vendimin. Por unë mendoj që sikur të kishim ne një qeveri të hajrit në Kosovë, do të së bashku me qeverinë në Shqipërisë dhe qeverinë në Bullgarisë do të dilnin me një kumtese përbashkët. Ne akoma fatkeqësisht diplomacia jonë, asa edhe ajo e Shqipërisë nuk ka rritur që të koordinoj hapa. Edhe këtu po të ndërprej, për shkak se kjo është paralajmërimi më i mirë i mundshëm për situatën në Shqipëri. Qeveria në Shqipëri ka punë tjera. Sepse edhe Roma dhe Sokol Bosha janë duke u marrë. Mesazhi do duhej të ishte domthonë të gjykonin puçin institucional në Maqedoni, të japin një mesazh në mënyrë që edhe bashkimit evropian edhe këtë ta bënin para se ta bëjë bashkimi evropian, se kur të fol bashkimi evropian, kur të fol Amerika, Shqipëria, Kosova, s'kan çfarë folin. Problemi është se ata e japin fjalën e fundit. Po do duhej bashkë, shiko, Bullgaria ka qenë aliat jonë i natyrshëm. Është vend i parë ortodoks që ka njoft Kosovën. Domthonë tash përvojnë vetëm Maqedonia dhe Molezi, tri vende ortodokse që ka njohur Kosovën. Edhe gjithsesi kjo edhe tek raportet drejtnike, shqiptarët e bullgarët nuk kanë pasur të lashet. Vërtet që në Jugoslavinë e Titos, po Jugoslavinë e Titos, në Maqedoninë kanë dominu sërbët. Masakrat që janë bërë pas luftës dytë botërore në Maqedoni janë më të mëdha se ato që i kanë bërë sërbët në Kosovë. Kështu që atje këta e çfarë një sistem të cilin ka impon sërbët i kanë bërë edhe atje. Po, ka qenë kështu që Serbia, po. Kështu që nuk është shqiptarët nuk kanë në Maqedoni nuk kanë pse ta urrejnë flamurin e Maqedonisë, sepse me atë flamur nuk kanë bërë krime, nuk kanë bërë masakra. Nuk është sikur kur të shesh flamurin me shqiptarin bardh që të kujton që ta kanë vrarë agjën, djalin, babën, fëmin, do më thonë, janë masakra të shumë. Që kanë një kënjës të gjallë, do më thonë, është një emocion tjetër kur e shef flamurin e Serbisë, një emocion, do më thonë, flamurin Maqedonë nuk ka pse të urrehet nga shqiptarët, nuk ka pse të kërkohen ndryshimet dhe simbolet Maqedonisë, të ke fundit simbol. Nuk është shqiptarë, ajo është thelbi mos pajtimit, nuk është simbolet janë problemet. Po, nuk është aty, shqiptarët duhet të jenë pjesë ati shtetit, të realizojnë të drejtat e tyre njërzore, drejtat ekonomike, dhe këtu që nërën gjithë thelbi i problemit. Por, qeveria, po thëmë edhe njëherë, qeveria e Kosovës, e Shqipërisë, dhe duhet në këtë rast, kur është fjala për Maqedoninë, të koordinojmë atë për me qeverinë bullgare, edhe të jenë përndryshe. Nëse më lejon, veç edhe dy fjalë, për që po të bëjë nërvaz. Vëmëroja, kur kalin si parti pro-bulgare, lese dhe mëja ka trashikue, ka pas trashikimin sërbe. Mirë po, momentin që Amerikanë solën pushtet vëmëron, përshka kë luftës në Kosovë, sëpse duhe me bo me qelë koridore për luftën, për me bo luftën në Kosovë, ta nga rendën, Beogradin nga rendën dhe ndryshoj vëmëron. Bërë i poqëmë dhe i heqë i pro-bulgarët dhe i soli pro-sërbët në vëmëron. Kështu që Lësët e Mëja, i cilë është një parti pro-sërbë, natyrë shumë u liru nga pro-bulgarët se të pro-sërbët se shku në pushtet, shku në vëmëron dhe u kryu në parti pro-bulgarët. Dhe bandet e voglët i nuk e s'ka pretë, dhe më thonë, Maqedoni një, o pro-bulgar o pro-sërb. Dhe ne shqiptarët do duhet të dinin se me kanë me që kanë edhe me kanë të lashe. Lartë, sa do që duket absurde, ajo që ndodhë në Shqipëri paka shumë, në formë tjetër për njëta gja që ndodhë dhe në Maqedoni. Pse? Shtetet e vendet e Balkanit kanë dëshmu që leadershipi tyre ashtë të gjendje
ta djek shtetin për pushtetin. Ate të transmitojmë storjet edhe të kthejemi Shqipëri, zotë shojmë materialet sotshme të përgatitura nga kolegët e Vizion Plusit, që kanë të bëjnë me aktivitetet e fundit të dy liderve atje, kryeministrit Edi Rama dhe liderit të opozitës Lulzim Basha. Opozita ka blokuar zbatimin e reformës në drejtësi duke refuzuar të votoj komisionet e vetingut. Akuzën e radhës ndaj demokratëve, kryeministri Rama e bëri gjatë leksionit të mbajtur përpara studentëve të Universitetit të Shkodrës. Ç'është procesi i vetingut? Dhe pse sot ne jemi në këtë shqetësim? Sepse në 21 korrik të vitit kaluar, që ju e keni ndjekë se u bë si u ishte finalja e kampionatit botror, ne votuam ndryshimet kushtetuese. Dhe u votuan nga 120 deputet. Histori tjetër si erdhen. Po u votuan. Dhe ka i pik aty, ku për herë të parë, në 25 vjetë, opozita ka gjysë përgjegjësi dhe të drejtë si që ka shumica. Në zgjedhjen e antarve të komisioneve të vetingut, janë 12 antarë të shkallës parë, 6 antarë të shkallës dytë, dhe është dhe komisioneri publik. Kjo është një në thonjza, po jo dhe aqë në thonjza, gjukat që do gjukoj gjukacit. Tani, 6 antar i zgjedh shumica, 6 antar i zgjedh opozita. Për të filluar këtë proces, për të thrit gjukacit një nga një, dhe për të thënë pasuria. Provo që 7 shpit që ke, i ke bërë me lekët që ke fituar në mënyrë të ndeshme. Kërkesa e Partisë Demokratike për qeveri teknike si pas Ramës është e papranueshme, ndërsa theksoj se populli i ka zgjedhur përfaqësuesit e tij për votimin dhe zbatimin e reformave. E ky popull ka zgjedhur përfaqësuesit e vet. Të majtët, djathët, ata që janë mes majtës dhe djathës kanë pa sipas rastit majtës apo djathës, dhe ja ku jemi sot këtu. Tani kemi drejt ne, ligjvënësit, që kemi detyrë kushtetuese të votojmë për të ngritur këto komisione, i themi jo se ne kemi një pun tjetër. Qa pun e kemi më të rëndësishme ne, se sa drejta dhe njerëzve? Të drejta mund tjenë duke shkel tani, unë fëthe për gjukatën e Shkodrës, po ka tani po punon dhe gjukata Gjirokastrës, po punon dhe gjukata e Vlorës, po punon dhe gjukata Tiranës, tani po punon dhe gjukata administrative, po punon dhe gjukata e lartë, po punon dhe gjukata apelit, po imaginojnë se që po bëhet tani Shqipëri në këtë moment që flasim ne? Dhe sot ndarke, viktimat do shkojnë në shtëpi, do shohin televizor që na duhet i qeveri teknike. Për çfarë na duhet qeveri teknike? Dhe na duhet vetingu sot. Sistemi i drejtësisë do të pastrohet, tha Rama, nga të gjithat ata prokurorë dhe gjyqtarë që gjatë 25 viteve kanë abuzuar me vendimet e padrejta që kanë dhënë. Më herët para nisjes së takimit me studentët, kryeministri Rama është pritur me protesta nga një grup të rinj. Unë jam gati të jap Shqipërisë dhe shqiptarve rendin dhe sigurinë e vërtet. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka treguar planin e masave që do ndërmarrë në luftë kundër drogës, nëse shqiptarët i besojnë qeverisjen e vendit. E veprimi i parë është krijimi i xhandarmerisë. Si një bashkëpunim midis forcave të armatosura të Republikës së Re dhe policisë, organizatës policisë për të mundësuar që mijëra bi dhe bija shqiptarësh me përgatitjen e dur, me investimet nga taksa pagusit shqiptar, europian dhe amerikan, të marrin pjesë dhe të kenë përgjegjësinë e tyre krah për krah policisë shtetit për të siguruar rendin dhe luftën kundër drogës. Basha ka premtuar edhe rikthimin në detyrë të policëve që janë shkarkuar në 3 vitet e fundit. Një pjesë e mirë e cilëve sot janë liruar për të liruar rrugë krimit dhe drogës, për që do të rikthehen si pas një plani masash në detyrë në javën e parë të Republikës së Re për të marrë në dorë luftën e vërtet kundër krimit dhe drogës. Pjesë e protestës opozitës ishte dhe Ahmet Premçi, drejtori policisë së shtetit gjatë qeverisjes së kryeministrit Sali Berisha, e drejtori jetimit tatimor në drejtorinë e tatimeve gjatë qeverisjes së kryeministrit Rama, i cili shprehu shqetësimin për situatën e kultivimit të drogës në vend. Në vitet kur unë kam pas privilegjin të jem drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, statistikat vjetore të kanabisit që kapeshin në Itali në një vit ishin 4 kg. Vetëm 2 muajt e fundit, përshëndeti kolegu Ajdari, që janë 10 ton që kapen në Itali dhe Greqi.
Për të denoncuar mbrojtjen që qeveria i ka bërë kultivimit të drogës, demokratët kanë hedhur miell në shkallët e selisë së kryeministrisë. E mirë kjo, ai është oficeri i policisë me statistikat Italisë, e mot kanabisin në Shqipëri. Edhe i njëjti tregim, këta i kanë zgjedhjet vera, si kanë në qershor nëse nuk gaboj edhe opozita si duket po i ngutet. Shiko, nuk ka problemi zgjedhësh. Ka ardhur koha që në vendet e Ballkanit duhet më dhanë llogari. Ajo që ndodh në Shkup do të në Tiranë. Gruevski nuk do në Shkup të jap llogari për atë që ka bërë. Berisha në përmes Lulbashës kundërshton që dalë bank të akuzume për dhënë logari për atë që ka bo që 25 jetë. Unë besoj që edhe në Kosovë dhënja logarisë do vi shpet. Nuk munen as Kosova të ikë dhënjës logarive. Ka ardhë koha dhënjës logarive edhe nga ky proces nuk ka kushti shmëku, nuk mundet kushti shmëku. A është ka se thjesht, Kasi? Në Shqipëri nuk është shumë thjesht, po më dojtë se për shkokun që në Shqipëri vazhdojnë luftat civile që 70 vjetë. Në më thonë, lufta civile që cila ka fillu gjatë luftës dytë botërore në... Balistat me partizantët? Po, po mdoj... Nacionalisme në dhe... Në më thonë, ka vazhdon edhe sot e kësaj ditë në mënyrë latente. Shikoni, në më thonë, që shënë ndonë, djathet, majtet, në më thonë, ndarja është pothuaj simetrik. Në më thonë, tash, nipat, fëmijët e nipat e partizanëve janë të partia socialiste, të kundështarë, fyrët e partia demokratike, paka shumë, dhe ajo, edhe pse kanë kaluar 70 vjetë, pak kanë dohtë përzirja, dhe më thonë, që në fakt që ajo përzirja ishtë dohtë me kryuat mesin e cila e përcakton fitusin, apo jo. Fitusin këtë rast nuk përcaktohet në Shqipëri nga kush po e merat masën, si më thonë, neutrale, ato që përmeni e dirama, në mes në majtëve djatëve, po ma tepër nga përkrahja që e marrin nga fuqit, në këtë rast nga fuqit e mla, nga Amerika, edhe, shikoni, Shqipëria, edheni që, në më thonë, vitin 2000 edhe vitin 2011, ka një dalim për 600.000 banorëve më pak. Ata 600.000 banorë janë një elektorat bëhegi madhë. Kanë ikë, në më thonë, kanë shku, janë shpëngur në Amerikë, në vendet Evropës, në Greqi, Itali, Edhe kjo, do më thonë, e i prish të balancët të cilat në mes të majtëve të djathëve dhe kur hypin për shtetë majtët, kur të djathët. Kur, po thotë, për shembol, këtu, mendoj që do të ahjeqim drogën. Besë që shumica nuk e kuptojnë, nuk e besojnë të që atë thotë Lulbashë. Se si kur ta kuptonin, qytetarët ta besonin sinqeresht që ai do të ahjeqim drogën, bëva ki që e kishë me metë me shumë me një minerancë votësh. Por, paka shumë e kuptojnë që do javë nëllë drogën tyre të majtëve, e do në mundësoj neve, mu marë ne me drogë, që ne do të pasurohëm, ata do të varfrohënë. Dhe kjo është paka shumë, këtë kontekst e ka, në më hënë gjithë kjo, në ndërkoqë për opinionin e jashtëm, për Kosovë, për këtë duket, kjo po lifton drogën, ne, dhe pse për i referohet, që për mene, pse për i referohet aty droga që ka për një tali, e jo të zonë gjukatave shqiptarët tjere, sepse nuk u besohet gjukatave shqiptarët, nuk është argument taj për këkan, kuj do të thush argument se ka që e në gjukuar, shikoni, qëfar argumenti, ju lutëm, qëfar argumenti është kur gjukatë se thët nga bërë këtë pasuri, thët kumë lujtë kumorë, ajo është si kur me pyjt dikën, me akuzur dikën pëse ke mytë qenën, thëtë, valla, e mytëa qenën se lehke kurën e mytëa të zotin e shpisë, e të zojnë e shpisë. Në më hëna e kalë zënë, po pëse i mytëa ta, po e mytëa ta se ja u mytëa thmitë, në më hëna pej krimit matë madhe të regon e zbulon krimin akoma matë madhe. Po, gjukatë se duhet me qenë shambull i një personi morali, shambull i moralitetit. Që gjukatë se me shku me lujtë kumorë, që gjukatë me shku me lujtë bëgjës. Kjo, dhe aja sëtanë pasërinë në vetët, këm lujtë bëgjës dhe këm fitu. Po, e mirë kjo është një gjukatë, se që kam ju bo kretë këtë në tjerve. Po, shambull... Po, si një gjukatë më mirë me letra adhe për pranaj. Po, sepse kjo të regonë që të regonë kjo është një shembull ekzemplar që ka pas patrupsin, në më thonë, sepse ka shumë kolegë të tilë, edhe tash kur të tha të ke funit të ambasadori Amerikanë, nëse
që ka, do më thonë, gjukat që ka orën që kushton më shtrejtë se sa makina ambasadorit Amerikan. Do të thotë, sistemi, natërish, sistemi drejtësis do të më pasru. Në fakt, sistemi drejtësis nuk është ngritur kur, asë në Shqipëri, asë në Kosovë. Shikoni, sistemi drejtësis, na kemi 15-16 gazetarë ma suftë në Kosovë që e në vra, që kanë kry profesionin e vetë, që e në mundë si pasoj, aso që e në marë me gazetari. Sa gjukatës këtu në Kosovë janë vra sa prokurorë? Asë një. Pse? Sepse nuk ka hilugave. Nuk e ka luftu e krimin e korupt. Në Shqipëri kemi një gjukatës, do më honë i cili është vra në Vlorë, me sa më kujtohet, por jo pse u koni njohon që i ka luftu krimin e korupcionin ma te procesat që ka qenë prej e shantajët pe një cili e ka friksu ma te, për kjo asaj tjetëri. Një proces i cili ka fillu, në fakt, dy shtetet kam problem sistemin e drejtësis. Mazdoni prokuroria ose gjykata speciale në Shqipëri po i thojnë veting një farë procesit të... Po, pas të verifikimit. Po e ka një farë sistemi interesant të mnimit të ligjeve ata. Mirë po, sistemi cili prapë po kërcënën të amboj peng shtetin, edhe fushatën zgjedhore ka njës basha një 4 mujë ma herët. Objektivisht, unë këtu e dhe kisha paka shumë dalimet me dy kolegë të mi, ma herë shumë, edhe si Shqipënis është, kisha me qujtë tash me zhvendohës për i Kosovëve sui generis. Problemi Shqipënis nuk është asë problem etnik, asë problem kulturorë, asë gjusërë që shonë të Maqedoni, nuk ka probleme me emnin, nuk ka probleme me flamurin, nuk ka probleme me gjungën Shqipe, i ka të gjitha, drejtat, Shqipënisht, por se Shqipënia është një problem i madh demokratik. Në Shqipëni asë njëherë nuk jonë mujtë forëcat retrogarde ata që i thuhet nacionalizmi i majtë, ose i ekstremit majtë. E majta shqiptarë praktikisht e ka kontrolu gjithmonë pushtetin. Praktikisht e ka kontrolu edhe PD-n, do më honë partijën e Zotit Berisha. Dhe ata duan që ta ruin këtë dominacion, mbi kretë që është një shqiptarë edhe në tarëmë. Duan që ta sigurojnë pushtetin, qoft me mafia, qoft me shqitje droge, qoft me shqitje armatimesh, gjithmonë, do më honë, kërset një skandal atje, por du me thonë që ka është e përbashta, sepse e kretë rajonit, sidomos Tiranë, Shkup, Beograd, e vetëmja përbasht është teorit e komplotit Gjorë Sorosit. Ju e përmanë të lartë në fillim, në më anë që është kryu në këtu të tri shtetet një specie ri, një nacion i ri Sorosoidit, të cilët Gruevski përdon me i arrestu, me i burgur, sepse ajo përthurin teorin e komplotit kundër shtetit Maqedonë së bashku me Shqiptarët, edhe me disa Maqedonë me Zajevit në këtë rast, në Shqipëni, po ashtu PD-ja, po akuzon me të marë dhe Zoti Berisha dhe Zoti Basha të majten që kanë marë paret e Sorosit, gjë që nuk është krejtësisht e vërtet, sepse fundi i Gjorë Sorosit në Shqipëni është, ja ka njës punës dikun 91 dëmonë, kur ande komunizmi ka qenë pushtet, dëmonë Ramizalia ka qenë, por pat leju një farë forme të pluralizmit, edhe qysh atëherë, dëmonë, pe i romjes të parë të komunizmit me 91 pëmdo këtë aparat, praktikisht ka nërë dhe djata dhe në atë kur Sorosi ka funksionu, ka dhonë pare dhe është ngrit një rjet i fuqeshum i shkollave dhe i edukimit me pare logaritet që jonë hi dikun në rreth 150 milion në Republikën e Shqipënisë dhe tash praktikisht përduan që t'ja presin dërë një rrë që ju ka dhonë me qatë dërë, buk, pare do më honë, po ashtu në Beograd akuzohet që është njëja civile, sidomos këtu i qandrat që jonë anti Milošević, në ato shakandi që i fundi isoj për drejten humanitare, kjo Sonja Biserko, edhe është kjo burka
bërë ka Pavićević. Po është edhe disa benat e dyshë, jo peshqanik, një revist letrarëve politike, do manë që praktikisht e denoncojnë fashizmin e Miloševićit dhe në këtë rast edhe ata edhe në Beograd po sulmohen se i kanë marrë demek rreth 4 milion dollar vetëm në vitin domthon 13-14 po 2 vjet që ta bojnë revolucionin edhe ta vëzojnë domthon të vëzojnë forcat patriotike në Serbi. Dikur është ka pas kësi probleme edhe në Kosovë, por shiqur zotin Kosovë tashmë nuk ka më kësi nacionalizma shprimitiv që akuzoj njeriu në perëndimit i cili na ka shpëtu, na ka shpëtu jetën domthon. Po sidoqoftë, domthon problemi i Shqipërisë është problem i sundimit të ligjit. Ne mund të themi se ka megjithatë ka një dallim edhe kulturor jugveri ose midis e majta e djathta. Mirë po megjithatë, nuk isha mu pajtu me Zotin Spahiju në këtë rast se ande rrugët a i relikti veriu me balista dhe jugu me partizan. Ose, geografikisht në ishë, jo, po, jo geografikisht, po megjithatë edhe në veri, do mënë që ka qenë me që thatë, shumë i fuqishëm, reaksioni antikomunist, ka qenë veri kryesisht. Por në veri ka disa prej qendrave të veriut që i ka partijet socialiste e ka pushtetit lokal, shtu që nuk është mo, une po besoj që me nëdhejten, me romin e komunizit, këta kufit ideologik me gjithat kanë fillu të shprishen, mirë po nga dalë, mirë po me ngërqe dhe me tash, problemi është që partijet socialiste me Tiranën, me këtë zotni Velijajnë, me gjithat ka dëshmu një leadership i cili nuk duhet haru, por duhet inkuraju që të kemi leadership e tila, sepse aj ka kryu dhe më thonë një ka bon një punë shumë të mirë me Tiranën, me trafik urban, me një rjetë të qerdheve, me edukim, me shkolla, me parkun aty të Tiranës e tjera, gjë që neve po na mungojnë leadership e tila nivel lokal që meren me regulli e ambientë dhe tjetërisës aty ku i fitojnë zhjithë dhe jo me që është jetë mloja që është meren zakonisht liderët komunal ose nivellit dytë pushtetit, meren me që është jetë mloja globale, meren me bashkim komtarë, meren me Rusin, meren me Donald Trump e tjera tjera. Por, une po du me besu që me gjithat Shqipninja matë keqen e ka te i kalu dhe kjo ka me qenë problem vetëm të rotacioni i padhun shumë i pushtetit. Dhe këta praktikisht e kanë dhonë një shambu në Shqipninjë që mund të abonjë këtë edhe pa tensione, pa gjakderë dhe se tensionet një të intensitetit tullë natyrisht që në Balkan pritet që të ketë edhe në tardmen, por jo kuqysh jo dhunë. Halil, unë kam jetu bashkë me legjen një kohë në Shqipëri, edhe dim që 5 pare asë majtës, asë gjajtës nuk japim për ideologi. Po që është e mafia, asë është gjithë minja, nuk është gjithë. Kretë skena politike është ndërtu me interesa kush sa përfitar. Kemi si në pazar, si të gjarlëk tipik, kush kone dhe sa duhet me përfitu, pa më varsisht ashtë i majtë, ashtë i gjatë. Pra ndeje unë, po plëtsisht pajtojnë me ty, problemin në të këtët, në gjithë vendet tona këtu në Balkanër, pa afsia e këtyre vendeve për të kryuar sundimin e ligjit, për të kryuar institucione të cilet janë të aftë të zbatojnë normat e një ligji, të thotë një sistem gjyqësor. Kjo karakterizohet për e dyta, atë që e tharë, nuk luftohet partia demokratike, nuk luftohet, nuk del në shesh aty për ideologi, del në shesh për shkak se nuk do një sistem cilë naj do tjepet logari personajët kryesorë kësaj partijë. Nuk luftohet partia demokratike aty me të majtët, por luftohet për të mbrojt vetë vetë dhe për të mbrojt para anë dhe pushtetë. Shumë e qartë, dhe përmes pushtetë. Dhe si pasyush, dhere në të shkollë mund të shkoj kjo punë. Unë mendoj që ka njësë një proces i dhanjës logarive, vetë Rama dhe këta më vjen mirë që Alili po shqiptonë se ne këtu në Kosovë ma shumë jemi lokalista se sa realisht e qmojnë situatë, ashtë i veriut, ashtë i mirë, ashtë i jugut, ashtë i kërë, kjo skem bardhezi ashtë e të mërshme të si shikohat për një pjeset madhe, dhe thëtë me gjithat e gjerat janë me ngjyra, edhe kanë nuansa shumë të mëdha. Që anë një më falë vesh një harova një segment, e ledzova një sanë, kur tek me 2012 vdes një gjyqtarë, i cili praktikisht
ka qenë njëni pej gjyqtarëve I cili ka dënu njerëz për çështje ideologjike me vdekje. Dhe ai ka punu në sistemin e ri, domthonë deri para 3-4 vjetëve, deri para 5 vjetëve. Sistemi I drejtësisë në Shqipëri domthonë është totalisht I pareformuar, nuk është liberal, nuk është me njerëz të ri dhe mbi të gjitha është I dominuar prej mafias. Kjo është pozicioni I Shqipërisë. Ka apel të bashkimit evropian që vetingu të kryet njëjtë. Mogherini, Nexh, përveç Shkupit, do dalë tash edhe në Beograd, edhe në Prishtinë, edhe në Podgoricë, a pret diçka këtu në ditëve? Mendoj që Mogherini do të lënë të njëjtin mesazh në përgjithë rajonin, dhe kjo është një sen e mirë, përsa do të ketë efekt Mendoj që është një tjetër punë. Kryesore tani është çështja më akute është kjo në Maqedoni dhe ndërsa sa i përket Shqipërisë natyrisht do duhet vazhdimisht Shqipërinë ka kriju fuqi të mëdha, konsenzusi fuqive të mëdha edhe akoma pavarësia që ka krijuë Enver Hoxha si ka dorë shqiptarëve fare, domethënë po dua të them që përkujdesi I fuqive të mëdha ndaj Shqipërisë do të jetë I nevojshëm për shumë kohë. Edhe roli I ambasadës amerikane I përfaqësuesës Bashkimit Evropian në Tiranë do të jetë krucial në ato që të deri dikun të pastrohet ky sistem I drejtësisë. Nuk e them që ata që do të vinë më unë nuk do të marrin asgjë nga shkolla. Po, do të zbresin për qielli. Por nëse sa ma radikale që tjetë premja, ashtë më të mlojnë gjasat që Shqipëria të marë frymë dhe të këndelet të marë një hosh vëllimi në këtë drejtim. Ajo që farë është tjetër më rëndësi, mendoj që nëse desha të kaloj të kë përshka kohës të kë zhvillimit në Serbi. Ashtë me rëndësi që Rama po I merë gërshërët në dorë dheri këtu edhe do të më prej. Do të më bo një premje do më zdo sa do dhim shëtë tjetaj. Okej, preti reklamat dhe shkëdhejmë me ty me së pjesën e fundit emisionit. Duka mërzit telefoni që e ki, merë një Vivax S500 për 0 euro dhe paguaj vetëm pakon plan 2 me 500 minuta, 500 SMS dhe 1.5 GB. Të gjitha, vetëm për 15 euro në muaj. IPKO, fol shlir. Dirisa relaksohen pas dite në shtëpi. Agroni dhe Merita shikojnë gjendje në logarisë të tyre. Në kohë reale, bler të informohet mbi këmbimin valutor në valutat të ndryshme. Ana duke shijuar kafe në mëngjesit, kryen pagesat të ndryshme vetëm me një klik. Dirisa Albani pretë dashurën e ti, e cila gjithmonë vonohet, a I ka kohë të kontrolloj kartelen e ti kreditore. Në LBM klik, ju lejon qasje të sigurt në logarin tuaj. Kurse një kohë dhe menagjoni leht financat tuaja. Koha juaj për zgjedhja juaj. Në LB Banka. Jemi këthyre në studio të ndërpreva, të ndoje të rrigje paralele dhe edhe të nafusi në temën me fakt zgjedhë prezidencialin Serbi janë të paralemruara për muajnë e ardhshëm. Edhe I njeti të regjim, argumente vëshqit që tishtë nuk pëmarë pare prej tajkunave. Në pare të partijës për të në fushonë. A shkriur një ime që vëshqit që nuk është I korruptu me që sa ta të cilet opozita në Serbije edhe shumë pëmdoj opinionist pavarë të thonë që kjo nuk është të vërtet. Nuk e pranojnë të konsiderojnë më te për sësa si mitë, sësa një realitet. Por, ajo që ka qenë ma që ditëshmja në Serbi është vendimi Vučićit për të kandiduar për president. Shikoni, në Serbi posti I presidentit është shumë ceremonial, më ceremonial që sa në Kosovë. Sëpse, të zonë, dhe I sa agencija inteligencës për në Kosovë I raportonë paralelisht edhe presidentit dhe kryeministrit, në Serbi 5
agjencitë e inteligjencës i raportojnë vetëm kryeministrit dhe asnjëra prej tyre presidentit. Dhe tash më nëshme marrë me mëndë cila është fuqia politike e presidentit, në këtë rast të mos në një shtetë e tabluar, si që Serbia, ku shërbimet sekrete në të kaluar në karbonomen, që prej apisit e deri të këto... Stanishishit, dhe më thonë. Por vendimi i Vučićit që të kandidoj për president të regon vetëbesim shumë të lartë. Dhe më thonë, të regon vetëbesim, sëpse ajme ndonë që tash kryeministin që të zgjedh, e që du t'i ketë, që du t'i raportojnë ati 5 shërbime inteligjente të Serbis, du t'a ketë në dorë. E mendoj që kjo është pak e besush, përsepse ashtu si që Nikoliqi, si bashku me Vučićin, ja kanë këtu i shpinën Sheshelit, edhe e kanë tratuë, njësoj si kur tash po del që Vučići ja këta i shpinën edhe Nikoliqit, në më thonë që u bënë dy veta që i tratojnë, në më thonë Sheshelin e Nikoliqit, është shumë e pritshme që ajë që do të zgjedhet kryeministri jashtëm i Serbisë, natyrisht do të jetë i përcaktuar, i përzgjedhur i Vučićit, por edhe... Duke kohë të sigurt, po tho? Shumë e gjashme që ajë do t'ja kthejë shpinën Vučićit edhe mund të presim, do më thonë, zhvillimet të reja tani në këtë drejtim. Do shta mund të, kjo mund të tërbulloj skenën politike në Serbi. Gjithsesi, unë mendoj që zhvillimin që bëhen në Serbi nuk do duhej që të konsiderohen rrezik për Kosovën për vetë faktin që rrezikun më të madh Kosova e pat tani kur ndodhi Brexiti edhe kur u bë ndryshimi i administratës nga Obama te Trump. Kush Serbia shpresoj që do të ndodhë një ndryshim në skenën ndërkombëtare dhe desh të përfitoj nga kjo që e trenin provokativ u bogate që ta qënë të trenin tjetër me tangëse në Kosovë, por kjo nuk ndodhë për shkakun shumë të thjesht që kryeministja britanike Theresa May edhe sekretari amerikan i mbrojtjes i riu, dhe më dhënë nga administrata Trump, ja prej në cungë, e thanë mos se këtu ku ti po shpresan në ndryshimin, dhe më dhonë, ne jemi madhëzisat atë partë. Kjo ishte paka shumë mesajë, edhe natërështë që Serbia u tërhoqë nga kjo. Ma tje edhe asociacioni pa lejmruar që do të ndodhë me datër 15 shkurt, edhe ajë nuk ndodhë për shkakun se vërtet Serbia pësoj një goditje të tjilë. Por ajo që farë, natërështë shtetin e Kosovës e rëzikojnë shqiptarët, nuk e rëzikojnë minoritetet. Ajo që shtetin e Kosovës rëzikohet nga mos patriotizmi i shqiptarët Kosovës, mungesa sundimit ligjit, etjera, etjera, po mungesa sundimit ligjit rrjedhë nga mungesa patriotizmet. Sëpse patriotizmi është ajo frima që ushqen, ne patriotizm e qujmë gomarin, e qujmë idiotizmat me valu flamurin e Shqipëris, e qujmë patriotizm. Kjo nuk është aspak nuk është patriotike. Debati mirë o definicioni patriotizmit, po është jetër tem. Por, do më thonë, këtë të përfundojmë me këtë qeshje. Kosova duhet, naturisht, në këto, pse e përmenda këta, në këto ndryshime që mund të pritë në skenë politike të Serbisë, Kosova dhe duhet ditë të përfitoj. Dhe duhet jetë më proaktive në Serbi. Nuk kemi, ne tani me thonë se në intereson se që abot në Serbi. Jo, në intereson, sëpse neve në intereson me arri... Po pa fuqin dikim. Po. Neve në... Jo, po me ajë sa ka, ne së mund të pretendojmë, ne së mund të jemi Amerikë, së mund të jemi Japoni. Po ajë sa jemi duhet të ndikojmë... Mos rrim për dhukre. Po, duhet të ndikojmë që... Nuk është për neve, në mund të, unë duhet në këtë ras të përshëndes një veprim që ka bërë presidenti i Kosovës, duke pritur delegacionin Sanxhok. Shumë gjatë kanë pritur me i prit presidenti, a i ka hezituar me i prit, nuk e di për shfar arsye, por më në fund i prit i Uglaninin edhe deputetet e Sanxhok në parlamentin e Serbis, dhe mendoj që kjo është një qështje
Mirë, në Kosova duhet të bashkëpunoj me forca politike në Serbi, duhet të bashkëpunoj me Sandžakun, duhet të bashkëpunoj me partin e Çetomir Jovanovićit e cila është e gatshme për njohjen e pavarësisë Kosovës, duhet të bashkëpunoj natyrisht me forcat politike shqiptare në Prishtinë, ka për detyrë, po mendoj me vetë faktin që çka përqesin ata, por edhe me partitë hungareze, me gjithë këto në mënyrë që ajo të krijoj inputet e veta, impaktin e vet në skenën politike atje. Në skenën politike atje. Dhe çdo ndryshim natyrisht që mund të ndodhë, do duhet të ditë përfitoj, jo ato ndryshimet ndodhen dhe Kosova të flaj. A lidhim duke deshe me marrë fjallë, se këta menedjën i kanë punët më mirë me Beograd. A po, okej. Ka qenë ne shkrim që thot që është e njëta situatë si Putini me Medvedevin. Kthehet Nikolishi kryeministër edhe i shkojnë edhe sa vjetë njëtit tandem në pushtet. Ashe aso elemente? Jo, unë besoj që Nikolishi shkon pension. Fundimisht, sepse i Vica Daqi që është ai që i ka ndihmu në pushtet Vučićit, në temat e rona, ka shi BE-s edhe me Kosovën, edhe këto shërbime sekrete i kanë koordinu në këto sulmet inkuzionet e intenzitetit tullë në Kosovë, sepse jo tenka, jo gjithësysh tenka asë njëherë, ne që po që si trina me ikona kishtare, që si mure 70 cm, 1 m, gjys, etjera, po. Unë e shohë situatën që me gjithat, Zoti Vučić është njëri shumë i fuqishëm, është ma ofër pushtetit të Erdoganist, se sa Medvedev Putin. Është e ka koncentru pushtetin praktikisht edhe e ka fiturën sigurët, nëse kish dasht kryeministër, kryeministër kish mbet, nëse kish dasht kryetarë, banhet kryetarë, dhe mon ashtë, aq i furët Vučić në Serbi aktualisht, sa që aje dhe ka me diktur jelat politike dhe sidomos raportin me Kosovën. Pse e them këtë? Diskutimet, dialogu Prishtin-Beograd po kalon përfundimisht nivel presidentës, sepse edhe në Prishtin, Zoti tha që shijet si njeri fuqishëm, po ashtu, njeri cili ka fitu praktikisht dy palë zedhje vesht, si partija parë, natyrisht, edhe në Beograd, po ashtu, Vučić dëshiron që të bëhet president i Serbisë që ta mbaroj, ta përmbyllë, dialogun me Prishtinën. Kjo është përshkak se a i ka ashtë shumë fuqi sa që ka mundet edhe më marë vendime, sepse gjithë kryeministrat e Serbisë janë friksu prej vrasjes e Gjindjiqit, madje e tutje, që çdo lëshim pa në raport me Prishtinën, me Kosovën, dhe për afrim me Berin përkacisht natën mund t'i kushtoj me kokë. Për andaj unë përmenoj që Vučić është aqë fuqishëm sa edhe ka me përmbyllë, sepse unë e përësho që dialogut i vjen fundin, për temat njëta nuk mund bisedohet pambarimisht në ko. Për andaj një traktat i poqës besoj që do të nënshkruhet me direktynë dy vendeve dhe sepse e tha edhe Zoti Vučić. Kërë po thot dy vendeve përmendo Vučićit dhe Thaçi? Gjithqysh, Vučićit dhe Thaçit, për arsye dhe thjesht se e tha edhe vetë Zoti Vučić në Benalt e dysh se kapitullit 35 është taj që është thjesht ku thyhen shtizat. Direkt lidhët me Kosovën. Por, thot, që është inkurajuse deklarata atin, këtë asë ne me gjithat nuk do të heqim dorë nga Beja. Sepse ka, ekziston një logik që Serbia ka me lujt me dy letra, me Rusin edhe Bashkimin Evropian. Ta shkush të ofroj ma shumë, me shku me ta. Mirë, po, kësa herë këm duket që Sërbët edhe Vučići jonë bind që Breja është prioritet i Sërbëve, sepse pa pjesmarjen në që shme thonë institucionet politike për rendimit, për kasisht bashkimit Evropian, Serbia nuk mund të ta mbri kur demokratizimin e mbranshëm që i mungon që një shekull e kusurë, do më thonë, dhe une po e shosh që Ivica Dačić ka me qenë kryeministër, kjo është pazar i sheshit, sepse a i ka ofru gjitha resurset e ti Vučićit, sidomos e thash në fillim në raport me Kosovën, por që mund të ketë
provokime, mund të ketë kësi incidente të vogla, por ato të mlajat kalun. Unë e që shpërsho, e përmeni Zotis Pahiju në këtë rast, që serbet tentojnë që në tashvizonin vakumin administratën amerikane, por edhe Brexitin, dalin e Britanisë, dhe një farë konfuzioni, konfuzion total që shaktu në Bruxellin zyrtar. Dhe të zgjera duken ma qartë, ma nuk është punë konfuzioni, është qëndrimet edhe të bëjës edhe të shtetëve bashkuara. Është në mbrejan, por shifet një denacifikimi Serbisë, panvarsisht se disa nga protagonistët kryesorë në shtetin sërb, janë pjesë ati procesit. Ashtë i mirë, po nuk është vetëm Serbia. Në shumë raste, njerëzit cilët në një farë formë mbajnë faj dhe përgjësi për një proces caktuar, këthende në të kundër të ati procesi. Kështu një farë formë, alirëm duke që është Vučići, një protagonist që pa të cilën nuk mund të tërhiqet via denacifikimit të Serbisë edhe orientimi saj ka strukturat e euroatlantike. Kjo ndoshta është një lajm i mirë që vjen për Beogradin edhe për Kosovën, dhe Kosova duhet të mësojnë ende për të mirë ose për të keq, edhe për Tiranës edhe për Prishtinës, kryesisht mund të mësojnë për të këqijave më shumë që gabimet e tyre mos më përsërit më. Në shkurtë, po se denacifikimin e shet mundshëm që Vučići të kthehet kundër krejtëve? Jo, nuk besoj, po Vučići është sinonim i kthesës. Ndaj, kur e kanë blej Amerikanët Vučići, dhe më thonë, kanë po të rësyshme, dhe më thonë, kanë po së një... Pse, ju ka vy, dhe më thonë, dikush që e kthen, jo veç ato, po e kthen një turm të modhe bashkëmëntarë, dhe më thonë, radikal, me këthy, me i transformu. Natërështë se s'ka mujtë me pru me popullu Sërbinë. Nëse më leju e lasë, falni edhe Zoti Mehmeti. Unë po mendoj që Vučićin edhe Perëndimi e ka pasi njerit kthesës, o shumë e vërtet, dhe me Vučićin unë mendoj se Perëndimi e sheh përmbyllën edhe zyrtarisht konfliktit sërbo-shqiptarë. Konfliktit sërbo-shqiptarë, do më thonë, ko, do të për mu përmbyll, do shumë... Traktati poqës, ne që shdo më honë njohë e eksplicite. Jo, njohë e eksplicite kome ndodhë para se mu përfundu e konfliktit sërbo-shqiptarë. Konfliktit sërbo-shqiptarë është një qështë që do të vazhdoj edhe shumë gjatë. Konfliktit sërbo-shqiptarë me Republikën e Kosovës është këj, veç mos me na pengu. Po, problemi është, mendoj që Serbian naturisht kanë shumë të qartë në Beograd që një ditë do duen ta njohen pavarësinë e Kosovës. Problemi është, gara është që kur ta njohen këtë pavarësi, kjo pavarësi me konë sa ma shumë e gryër, me konë sa ma shumë e edhe e dyta që sa ma shumë e pasë ndikim mbi këtë Kosovë. Tani, kjo luft do të vazhdoj për një kohë të gjatë. Na mendoj që naturisht pare se Serbia më futë në bashkimin e Evropian, do duhet pa tjetës që do duhet ta një pavarësinë e Kosovës, dhe kjo do të ndosë. Optimist, problemi Balkan me gjitha të mbetet i hapur, ndryshim të kufive apo statusfove Balkanit, kjo do tjetë një pikpytje edhe disa vite. Dhe që është situatë që mund të imponohet, edhe për diskutim ajo që u tha, në emision është që Maqedonia pas zgjedhjeve dhe Shqipëria para zgjedhjeve janë paka shumë situatën e njëjtë. Një elit politike që dëshiron që me çdo kusht të shmanget përgjigjes paraligjit, gjithësisht daljes në gjykat, në këtë rast Gruevski edhe Sali Berisha, edhe këto e në arsyet pse po shkaktohen krejt turbulirat, diçka e ngjashme u paralajmëru që do të ndodhë edhe në Kosovë dhe do të shihet nëse eventualisht gjykata speciale mund tjetë burim i ndonje trazire tjetër të mundshme. Në anën tjetër në Serbi janë zgjedhjet edhe pritët që njëriu i cili dominon skenën politika atje të vazhdoj tjetë njëriu cili do të aketë pushtetin tashme në formën e presidentit dhe nëse kjo do të ndryshoj diçka në raport me Kosovën ose do të përshpejtoj procesin e dialogut që po zhvillohet në Bruxelles është një prej çështjeve që do tjetë në diskutim edhe pikrish ditëve të ardhme, për shkak të vizitës Federica Mogherinit, përfaqësuese së lartë të BE-s për diplomacitë dhe siguri në kryeqytetet e vendeve të Ballkanit perëndimor, duke falendruar Çanim Mehmetin, Nersi Pahiun edhe Halil Matoshin nga të përhershmit. Këtu e shlajmëroj klikun për sonte, shihemi nesër, miru pafshim.